Ju përshëndes të gjithve, mirë se vini në News Hour. Shpërthen makina e një 47 vjeçari në mirëdit. A i mbeti i plagosur ndërsa policia dyshon për lëndë shpërthyese. Ludovik Syziu i tha policisë se nuk i di autorën, ndërsa ABC News mëson se ai sapo kishte dalë nga burgu pas dhunës ndaj një bashkëfshatari, ndërsa i vëllai i tij është dënuar me burg për jetë për vrasjen e një polici në vitin 2000, por rezulton i zhdukur për familjarët dhe i shpallur në kërkim nga policia. Një shpërthim me tritol ndodhi mëngjesin e të dielës në automjetin e 47 vjeçarit Ludovik Syziu në mirëdit. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 8 të mëngjesit, ku sapo 47 vjeçari ka hipur në makinë dhe e ka ndezur. Në pjesën e pasme të automjetit ka ndodhur një shpërthim. Përpasoj Ludovik Syziu është dëmtuar dhe po merr ndihmën mjekësore në spitalin e mirëditës. Fatmirësisht jashtë rrezikut për jetën. Nga hetimet e para rezulton se lënda plasëse ka qenë një minë artizanale. Ludovik Syziu është një emër i njohur për policinë. Mësohet se ai sapo kishte dalë nga burgu për shkak se ishte dënuar për plagosje me dashje. Disa kohë më parë, ai dhunoi një të moshuar në zonën e mirëditës dhe për këtë arsye u dënua. Në fshatin ku banonte 47 vjeçari njihej si person problematik dhe që përfshihej shpesh herë në konflikte. Ludovik Syziu, të cilit ju bë atentat, është vëllai i Dritan Syziut. Ky i fundit është dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e efektivit të policisë Gjon Paçuku. Ngjarja ndodhur me 28 qershor të vitit 2000. Vrasjen Syziu dyshohet se e kreu në bashkëpunim me 5 persona të tjerë. Dritan Syziu rezulton në listën e 50 personave më të kërkuar nga policia, ndërsa prej vitit 2000 rezulton i zhdukur dhe nuk dihet fati i tij. Ndërkohë Ludovik Syziu ka deklaruar para oficerëve të policisë se nuk ka asnjë DNA për autorët apo shkaqe që mund të kenë çuar në vendosjen e tritolit, por ndërkohë janë thirrur për të marrë në pyetje edhe familjarët e tij. Prej disa ditësh në media ka bërë bujë skandali disa mjekëve të onkologjikut që bënin pazar me jetën e të sëmurëve me kancer. Përgjimet e prokurorisë treguan komunikime skandaloze mes personave të përfshirë në këtë histori njerëzore dhe korruptive. Emisioni Gjërat Tona, që kishte mbyllur sezonin prej 2 javësh, rikthehet sonte në orën 21 në ABC News me detaje nga dosja e prokurorisë dhe dëshmi e biseda që tregojnë se si u shkel paturpësisht betimi i Hipokratit. Një skem zhvatje e pacientëve të diagnostikuar me kancer dhe orientimi tyre drejt privatit doli në sken nga dhjetra mesazhe që shkëmbenin mjekët e onkologjikut. Komunikime që tregojnë mungesë empatie e konfidencialiteti, përdorim të informacioneve të pacientëve që në përballje me tumorin i besojnë mjekut pa ngritur pikpyetje. Emisioni Gjërat Tona, donse e kishte mbyllur sezonin prej 2 javësh, rikthehet sonte në një transmetim të jashtëzakonshëm me detaje nga dosja e prokurorisë, të hetimeve, bisedave dhe me dëshmi, që tregojnë se si u shkel paturpësisht betimi i Hipokratit. Në Shqipëri numërohen çdo vit 6000 raste të reja me kancer. Në rritje kanë ardhur edhe shtrimet në spital. Sëmundjet tumorale mbeten shkaku i dytë më i shpeshtë i fataliteteve, duke shkaktuar rreth 16% të vdekjeve çdo vit. Sëmundja e shekullit, për të cilën po bëhen përpjekje të vazhdueshme për ta luftuar, ishte kthyer në biznes nga grupi i mjekëve dhe infermierëve të spitalit onkologjik. Kur mjekësia çdo vit më shumë po i afrohet vaksinës kundër kancerit, pa çka se shifrat e fataliteteve sa vijnë rriten, mjekët e onkologjikut në Tiranë e shihnin sëmundjen si mënyrë pasurimi. Bisedat në një grup WhatsAppi, që u bën publike, dëshmuan një skem të mirëfillt abuzimi me bluzat e bardha, me kurat dhe ilaçet. Dëshmuan mungesë totale empatie nga ana e mjekëve, që nuk i lidh më asgjë me atë betim që bëjnë në nisje të profesionit të tyre. Gjatë një hetimi në tetor të vitit 2023, Prokuroria e Tiranës zbuloi se disa medikamente që shiteshin në farmaci ishin vetëm për përdorim spitalor, specifikisht në spitalin onkologjik dhe shërbenin për trajtimin e tumoreve të ndryshme. Kjo gjetje nxiti prokurorin të vijojë hetimet me përgjime të bisedave të personave të dyshuar, vëzhgime në teren, por duke bërë edhe blerje me agjencë të infiltruar, duke zbuluar rastet e pacientëve të ndryshëm, të cilëve nuk u jepej trajtimi i dur mjekësor në shërbimin e onkologjisë në QSUT. Në këtë episod e emisionit Gjërat Tona, që transmetohet sonte në orën 21, të titulluar Turpëruesit e Hipokratit, zbardhim detajet e hetimeve dhe bisedave, jo për të bërë konsumin e radhës, as për të bërë drejtësinë ujnore, por për të kujtuar rëndësinë e detyrës së mjekut dhe atij betimi
që daton që prej vitit 460 para lindjes së Krishtit. Prokuroria e Shkodrës ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim si të pandehur nën zyrtar dhe ish zyrtar të Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit dhe Agjencisë Shtetërore të Kadastrës për shpërdorim dhe tyre në bashkëpunim. Punojnësit e IMT-s në Shkodër akuzojnë se me veprimet dhe mos veprimet e tyre në kundërshtim me ligjin, kanë lejuar ndërtimin e një objekti dy katësh në zonën e Shirokës. Ata nuk kanë evidentuar dhe kallëzuar në prokurori rastin për të cilin kishin ndjeni. Sipas prokurorisë, punojnësit e IMT-s dhe kadastrës Shkodër akuzojnë se kanë mundësuar legalizimin e disa objekteve të ndërtuara pa leje në Shirokë, ku për shkak të statusit dhe mbrojtjes së veçantë, legalizimi i objekteve informale është i ndaluar me ligj. Thethi, ku shpërndau rreth 200 pikë, kryeministri Rama prezantoi edhe paketën e maleve, një program mbështetje i qeverisë në këtë zonë. Rama aftoi emigrantët të investojnë në pronat e tyre në Theth apo në pronat të marra me 1 euro nga shteti me ndihmën e bankave ku shteti del garant. Rama premtoi përfundimin e rrugës së Dukagjinit brenda vitit dhe faljen e gjobave për ndërtime pa leje në Theth që siç thaj nuk u bën për të abuzuar, po për shkak të shtrëngimit të ligjit në këtë zonë të mbrojtur. Kryeministri Edi Rama ishte në Theth, ku shpërndan rreth 200 tituj pronësie dhe dha një lajm të mirë për banorët e zonës. Këtu ka një masë shumë të madhe gjobash, të cilat janë vendosur si rezultat i ndërhyrjeve apo i ndërtimeve aty ku keni pasur shpinë e vjetër apo aty ku keni truallin tuaj, që janë bërë për shkak të nevojës për të krijuar ekonomi përmes turizmit dhe që nuk janë ndërtuar sipas ligjit, jo sepse nuk keni dashur ndërtuar sipas ligjit, por sepse shtrëngimi i legislacionit për këtë zonë që figuron si zonë mbrojtur natyrore e ka bërë të pamundur. Qeveria do t'i falit të gjitha këto gjoba. Kjo nuk do të thotë që kush do të vëri një gur pa leje më tutje do të tolerohet. Atyre që i thonë se për Shkodrën nuk kujtua vonë, ju dha këtë përgjigje. Ne nuk kemi kujtu për Shkodrën vonë, po ne nuk na është dhënë mundësia të bëjmë më shumë. Brenda vitit, kryeministri premtoi se rruga e Dukagjinit do të përfundojë, ndërsa një plan për të ndihmuar ata që dëshirojnë të investojnë në këtë zonë është pothuajse gati. Po ndërtojmë një program të veçantë për malet që të mund të jepet toka, të mund të jepet mundësia që të ndërtojnë me leje përpara se sa të marrin titullin përfundimtar të pronësisë. Në një marrëdhënie drejt për drejt me shtetin, me atë që ranë e famshme 1 euro, 1 euro për të marrë tokën për të ndërtuar, dhe ndërkohë vazhdojnë proceset, por ama jo tokë është e jotja. Qeveria do të ndërmjetësoj dhe me bankat. Duke pas kontratë me shtetin, ti mund shkosh bankë. Tek banka do të bëjmë një tjetër ndërhyrje për të vënë një garanci shtetërore për kredit tuaja. Ndërsa foli për kthimin e zonës në një destinacion të klasit të lartë për turizmin, kryeministri përmes batutash shigjetoi demokratët. Atyre të PD-s i ka ra sakica në mjalt kur thoni ju se për punë kanë sherrin, kurse punët e tyre i bëjmë ne. Mos i ndaj asnjën as tjetrën. Me partinë shkofle gjumë, me qeverinë dilën punë. Nga Kavaja, ku u takua me socialistët e këtij qyteti, Erjon Veliaj komentoi sërish protestat e përjafshme të opozitës para bashkisë. Ai tha se djegja e gomave nga njerëzit e Berishës u mban shqiptarëve para syve se kush në të vërtetë aspiron pushtetin. Kavaja ishte ndalesa e radhës e drejtuesit politik të Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës, Erjon Veliaj, ku u takua me strukturat e kësaj force politike. Qenit socialist
në vitet e vështira, së mos vitet 90, vitet 2000, ka qënë kudo një sfit. Po ka qënë posa qërisht një sfit në kavajnë e Saliut. Ka qënë posa qërisht një sfit në vëndin ku socialistët janë dhunuar më shumë, për ndjekur më shumë, për jashtuar më shumë, abuzuar më shumë, e me gjitha të falë burave dhe grave që në nderojmë sot, kjo parti rezistoja tyre viteve të vështira, e riktheu kavajnë me fitore në vitin 2011, ka pasur siguri se ka qënë një zonë tipikisht e djathë, herë këtej, herë andej pendulumi, po sot Kavaja është më socialiste se kur. Nga kjo zonë dikur e djathë, Velia i komentoi dhe protestat e opozitës para bashkisë të Tiranës. Unë lutë Zotin e thash mos të marojnë, të jenë çdo javë aty, çdo javë aty, derisa të vinë zgjedhjet. E di pse duhet të jenë aty, që të mos harrojnë njerëzit kë kemi përballë. Që mos harrojnë njerëzit kush është diferenca me socialistëve që punojnë dhe atyre që djegin gomat. Që mos harrojnë njerëzit as shikun, mos harrojnë njerëzit as gocën edhe djalin e Saliut, mos harrojnë as gërdecin as 21 janarin. Ndërsa socialistëve të rinj i kërkoi të kontribuojnë për shtimin e numrit të antarësisë. Ata që deri dje në vitet 90 Në Shqipëri mbi 82% e qytetarëve rezultojnë të jenë pronar të banesave ku ata jetojnë. Të dhënat janë nxjerrë nga censi i realizuar në tetor të vitit të shkuar dhe në total rezultojnë 1.082.000 banesa nga të cilat gati gjysma janë individuale dhe pjesa tjetër rezultojnë të jenë banesa kolektiva. Shqiptarët rezultojnë ndër popujt me nivelin më të lartë të pronësisë së banesave ku jetojnë. Qytetarët shqiptar investojnë gjithçka për të siguruar një banesë, ndërsa pjesa më e madhe e tyre rezulton të jetë bler me kredi. Të dhënat e censit 2023 tregojnë se 82.5% janë pronar të shtëpisë ku jetojnë ose janë në proces të marrjes së aktit ligjor të pronësisë, ndërsa ndryshe është tendenca në Europë, ku sipas të dhënave nga Eurostat, mesatarja europiane ku qytetarët janë pronar të një shtëpie ku jetojnë arrin në 70%. Në total në vendin tonë rezultuan se janë 1.082.000 banesa. Banesat private mbi zotërojnë në Shqipëri dhe si pas të dhënave të mbledhura në teren, përsa i përket karakteristikave të shtëpive, është se 27% e tyre janë individuale dhe rreth 20% janë apartamente në palate. Pjesa më e madhe e banesave në vend janë ndërtuar në periudhën 20 vjeçare për gjatë viteve 1981-2000, ndërsa në 12 vitet e fundit, numri i banesave të reja të ndërtuara në Shqipëri për qëllime banimi është rritur me 70.467. Përqindja e banesave të zakonshme të pabanuara është 32.9%. Censi 2023 vlerësoi se 86.4% e banesave të zakonshme kishin ujë të rrjedhshëm në ndërtesë, ndërkohë që shqiptarët zotërojnë pajisje kryesore, si televizor, frigorifer, telefon celular dhe lavatriçe. Interesante është edhe qasja në teknologjinë e informacionit dhe të komunikimit, që është rritur ndjeshëm nga censi i kaluar. Më shumë se 74% e familjeve kanë një sistem fizik të lidhjes së internetit. Një udhëtim në kërkim të përmbushjes shpirtërore, ekspozita e hapur në Galerinë e Artit Digital në Korçë tregon 3D pasuri dhe personazhe të botës nënujore. Ekspozita hapet për herë të parë dhe do të pres Ardashës për disa ditë. Bota nënujore shfaqet për herë të parë në një ekspozitë digjitale në Galerinë e Arteve në Korçë. 8 punime tregojnë udhëtimin e personazheve në kërkim të përmbushjes shpirtërore. Pasuria e botës nënujore dhe simbolika e personazheve të dashur të fëmijërisë e çon shikuesin drejt zbulimit mahnitës të natyrës dhe të vetes. Frymëzimi kryesisht vjen nga eksperjenca personale gjatë jetës, vjen nga deti, nga sirenat, gjithë të simbole që neve gjatë fëmijërisë na kanë pëlqyer, jam munduar që të integroj të ky projekt që ta bëjë edhe më interesante, edhe më të rëndësishme për sidomos edhe për brezat e rinj. Realizimi i ekspozitës në 3D ishte i vështirë dhe sfidues, por eksperjenca mbetet e bukur për artistin Noel Çela, që realizoi vizualizimin e punëve. Që kur më ka dhënë skenarin në fillim, tërë pjesa udhëtimit, ka pasur shumë frymëzuesa edhe për mua, sepse në gjithë Shqipërinë të drejtë nuk është se gjen dot këtë lloj mundësish. Edhe ishte shumë
diçka shumë e bukur që po fillojnë tani dhe po japin më shumë vëmendje kësaj fushë. Kjo ekspozitë do të qëndrojë hapur për disa ditë në Galerinë e Artit Digital në Korçë, e vetmja e këtij lloji në vend, që ndërthur artin tradicional me teknologjinë. Natyra dhe çmimet e arsyeshme e kanë kthyer Lukovën në një nga fshatrat më të rëndësishme në jug të vendit tonë. Turistë nga Europa e kanë zgjedhur si destinacionin e tyre të pushimeve. Lukova, dalluar për kombinimin e malit me detin, ka qenë gjithnjë një destinacion i pëlqyer për shqiptarët. Tashmë fshati turistik po tërheq dhe shumë të huaj. Vizitorët janë nga shtete të ndryshme të Europës, për Massimon nga Italia që e viziton për herë të parë. Lukova ishte një surprizë. Vengo da Rimini. Jam Massimo nga Rimini dhe erdhëm me miken time që të martën. Erdhëm nga Tirana. Tirana ishte një qytet që më pëlqeu shumë, pastaj shkuam në Vlorë. Edhe Vlora ishte e bukur. Më pas erdhëm në Sarandë dhe këtu do të qëndroj më gjatë. Ky plazh këtu në Lukovë më pëlqen sepse ka qetësi dhe një ujë shumë të pastër. Hahet shumë mirë dhe ju akshilloj gjithë të rinjve të vinë sepse është një eksperiencë shumë pozitive. Edhe Sasha nga Polonia vjen për herë të parë në këtë fshat. Ajo e ka të vështirë të gjejë diçka që nuk i pëlqen. My name is Kasia. I'm from Poland. Quhem Sasha dhe vi nga Polonia. Jam infermiere. Kemi ardhur këtu për herë të parë me miqtë tanë. Është një vend shumë i bukur, një shtet në përgjithësi shumë i bukur. Më pëlqejnë malet, sigurisht edhe plazhet me ujin kaq të pastër, por malet më shumë. Nuk kam parë një vend me bukuri kaq të madhe. Nuk e di nëse ka ndonjë gjë që nuk më pëlqen këtu. Njerëzit janë shumë të mirë, ushqimi shumë i mirë, vetëm se ndonjëherë moti është shumë i nxehtë. Nga shezloni i plazhit po planifikon pushimet e ardhshme në këtë fshat. Ne që tani kemi bërë plane për të rikthyer këtu. Ishim në Durrës, ishte bukur edhe atje, por është e sigurt se vitin tjetër do të vim këtu me pushime. Që tani ka marr qindra mesazhe në Instagram. Kur kam postuar foto nga këtu, miqtë e mi më thonë se ku është ky vend kaq i bukur. O Zot, ku je aty? Pas ka vetëm pemë. Reagimet e tyre janë wow. Ky det kaq i mrekullueshëm, është normale ky reagim. Natyra dhe çmimet e arsyeshme e kanë kthyer Lukovën në një prej fshatrave tërheqës të jugut të vendit. 75 vjeçarja Eleftherie Çipa është e para dhe e vetmja grua kasape në qytetin e Sarandës. Edhe pse në mosh pensioni, atë e gjen çdo ditë në dyqanin e saj duke ju shërbyer klientëve. Ndjekim historinë. Është e para dhe vetmja grua kasape në qytetin e Sarandës. Edhe pse nga dita e parë kur mori hanxharin në duar kanë kaluar jo pak por 64 vite, Eleftheria Çipa nuk i ndahet punës. Çdo ditë e gjen në dyqanin e saj duke u shërbyer dhjetra klientëve, shumë prej tyre klient besnik. Dhe që më thonë rinë në shpinë nuk rido, po thimë. Vi para ditë me nusën, ja nusë jashtë këtu, në bazit e vi vetë, se hasën, edhe bëjmë më abert dhe shoqet jashtë, kjo është trakësia me madhe për mua, tani, moshën time. Puna nuk është e lehtë, para gjukimet po ashtu e kanë shoqëruar për vite, por ajo nuk është dorëzuar. Fjale pa një vëndin, akoma do punosh i e fort shumë akoma më thonë, edhe unë thonë do punoj të tim. Në ndjej i vetën të fort. Edhe sa do puna është ti? Sa të ke mundësi, do punoj. Për sa këtim të anë s'ka, unë ma të do 5 vjetë sa dua, po ajo është në dorën e shëndetit. 75 vjeçarja tregon se në vitet e para të ushtrimit të zanatit ndihej i keq, pasi mishi ishte me racion dhe i pamjaftueshëm për të gjithë. E kisha një jo vështirësi, po kisha dhe me hako se ishin gjirat me listë dhe janë kohesha shumë që të ngellishë njërë pa me racionin. Se mbaronin edhe në vind e keq. Ndërsa në ditët e sotme, thotë se ka vështirësi në sigurimin e mishit të mirë e cilësor. Që nuk gjimë malë, që t'i kënaqim klientat. Nuk ka banë. Qëfar ka ndikuar? Ka ndikuar se ka nikur. Ka ngellu shumë pak kope me malë. Ska malë. Vica ska, qigja ska, vica dele ska, ka pisa vojtë. Edhe pse në mosh pensioni, Eleftheria nuk preferon të pushoj. Ajo thotë se do të vazhdoj të punoj deri sa të mundet. Kur fuqit të braktisin, dëshiron që një prit e saj të mbajnë hapur biznesin që kanë ngritur me shumë mund.
Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, por abcnews.al është adresa jonë zyrtare në internet, ku ju mund të klikoni për të lexuar të gjitha lajmet në kohë reale, por po ashtu po në kohë reale na dëgjoni edhe në frekuencën e radios ABC 105 FM. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshë.